Me këngë dhe valle tradicionale, Gjakova kremtoi ditën e Flamurit me festivalin folklorik mbarkombëtar në odën e malësisë së Gjakovës. Edicioni i tretë i festivalit bëri bashkë 10 artistë nga mbar trevat shqiptare. Një moment emocionues ishte parakalimi artistëve me këngë valle në rrugët e qytetit të Gjakovës, i zbukuruar me flamurit kuqezi dhe ata të Kosovës. Festivalin e çeli kryetari Unionit Artistik Mbarkombëtar Azgan Hakla, i cili i përcolli edhe urimet e tij. Në emër të Unionit Artistik të Kombit Shqiptar, të ju uroj gëzuar festën e pavarësisë në odën e malësisë së Gjakovës. Është një festival shumë domethënës, edhe për faktin se ka një titull shumë kuptim plot. E sot përcjell një mesazh shumë brillant në ditëlindjen e lirisë së Kombit Shqiptar. Këngët, vallet, instrumentet dhe veshjet e larmishme kombëtare të interpretuara mjeshtërisht nga artistët i dhanë vlera të ralla aktivitetit që nuk e ndali traditën pavarësisht pandemisë. Festivali u mbajt nën masa të forta për të parandaluar përhapjen e COVID-19. Me qenë se këtë vit pandemik rezikohi që të mos mbaj festivali ashtu si që dështuan edhe disa eventet tjera të mëdha, ne vendosem që të mbledhim gjitha forcat dhe bashkarisht të organizojmë këtë festival që tashmë ka kriju në traditë dhe po shpresoj që viti vitit të forcohet edhe më shumë që ta mbajmë pikërisht në këtë ditë të shënuar për 28 nëntor festë madhe për gjithë shqiptarët. Për ne është nderë dhe kënaqësi se pavarësisht të ditë këtë kohë pandemie që jemi, edhe arritëm me shumë vështirësi, por prapë ju falenderoj komunën, drejtorinë e kulturës, Ministrinë e Kulturës dhe t'i falenderoj gjitha grupet me kritrua shqiptare që kanë marrë pjesë. Në fund të aktivitetit, juria vlerësoi me çmimin e parë grupin Ana Morava nga Vitia Kosovë, me të dytin grupin Jeta e Re Sulpçan nga Maqedonia e Veriut, ndërsa çmimin e vendit të tretë e mori grupi Dance Folk nga Elbasani.